në fshat, sot nuk ekziston, ishte një kafe ku aso kohet pishim kafe këtu poshtë, kam qenë edhe vetë prezent në rast në gjarit, me djallin e vajzës tim, edhe me një 2-3 shok tjerë, ai personi viktima me 2-3 tjerë, edhe ai tu i pi kafe me shok vetë, grini e sipër, fillune mas marveshje, sharje, diqa kështu, edhe unë personalisht jam përpjek për ta në luhu, se nuk e dëshu dhe kërkushit gjatë tjilë, po gjak zësi e sipër, këtë quni i gjajës tim, zori kuburën edhe e vrahode. Na ishim, dhe më thonë, si fis, njerëzit më të afërn të nipit, 4-5 familje, kemi qenë 5 familje që kemi qenë të mujuar në gjak, për këtë gjak që i bani djali ashtë, dhe më për këtë vrase që i bani këtë. Elaj përdori armen, kundrejt vlaut, elaj damtohu kamen. Ne asë i gjanë, se s'kishim asë armë, asë i sen. Ajna tha, më tha mua personalisht, më tha mua kje leje për me marrë vlarën, me largua nga këto. Elaj unë mura masat e mija, shkova, gjeta një taksi, elaj qova në spital me njerë. Në basë të kanus, ne do të hakë mërshim. Masa ne jo detyruem, si me thamë, të vrasim. Pa një për shumë që s'kena pas si e me denu për shtetit, një se kemë denencu hiq. Në ka a shtetit, në ka pyte, dhe kena thamë s'kena si gjamë të. Se kishim cilimin me vra, nuk doshim me lanë në rrët shtetit, me të. Ligji të u forsu, shtetit të u forsu, edhe kanuni bje poshtë. Nuk ja vlenë ma kanuni të shtetit. Jemi në vitin 2010. Jemi aty ku Shqipëria i shola, shpeti po bashkohet me familjen evropiane, nuk sa është kanoni shpëtimtar i Shqipërisë.